Okej, okay, se Unë më blloku Hamzës telefonin. Çka? Ka telefon. Pse me ka telefonin? E kam bo format. Pse format? Erioni, shout-outin këtë video, kështu që faleminderit shumë në që që ke komentu i parë. Po desh edhe ti me do si Erioni, dush me komentu i parë në video. Që kjo challenge i jotë, edhe të uroj sukses. Hajde ta shihni vlogin. E, okej, më pësomë dhe jena të këtu një vlog tjetër, ku jena këtu? Jena te fakultetit, ose te parki i fakultetit, e kena këtë tripodin, edhe kena këtë pistën këtu, që e kena shfrytzu, për me inqizu video. Xhirimet janë kry, ta du të me shku, edhe me bo montazhin e videos, nuk e di e të një sëq, unë jam të një edhe u knaqa, që kjo po më pëlqen. E kush ka biznes, e do më reklamu të Hamza Ops TV, atëherë kontakton në Instagram të Hamza 225, edhe aha, me ne që të ta nditëm knaqa që kjo muzika e zëjve, tingulli i zëjve. Kështu që du të me shku në të shpia me editu videon, si më qarë, edhe let's go. A, si jam unë për nga me jo. S'më me ngajt. Shkovar. E bismillah. Aj, mare zoti ma. U lodha. Ja. Sho kjo, Shilajit Ballkan, përmirëson gjumin, t'jep forcë, energji, rrit testosteronin. Ku o dyqani? S'pas ka dyqan heke online, edhe postën e shpejt. Hajde të shkruj. Shëndetje, një shilajit. Okej. Uha! U kry edhe kjo punë, ej. Nëjse shilajiti në dorë edhe... Raket! Shumë e po mërë të scroll Instagram. Shumë mërë. I më do këtë shilajiti. Ku të mule, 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 mule. Ha, ha, paskart. Paskart. Yes. Atë shujke që edhe me tomël mund të më përzi, ja? Po. Me më një vërtek tomël? Merë edhe tomli. Edhe kjo kështu, lugën, lugën të lënë atë shtu njerë, se ta qena shilajitin. U bo edhe kjo pun. Ah, loqk. Bismillah. Uha! Shtu kur përdor njerëz shilajt. Guri, më vla, guri, hajde edhe nga një pak. Video edhe. Asa më rëtajnë. Sali, sali, sali. Ec këtu, edhe që pak kështë shkëtina me vo. Po biri bebe, dhe më shet. Kur dali vejzi, kur shoh, so kur kur ka u dali. Biri bebe, hajde. Të vejzi, të vejzi, të vejzi. Sali karantinës dhe ka i ka dalu vejzi mi këshi kush asa kërkush. Ku, ku e? Super prank ti po Sali vejzi. Shumë prank të fort ka bo, a? Sali. E, Sali, Sali, Sali. O cal, o cal, o cal, o cal, o cal. Okej, pra njerëz, tash koha e drekës, sahati 4:15. 4:15, 4 natë, koha e gjinisë, po. Ando du të ma hëngër drekën. Buk, fasul, peshki, edhe çaj. Peshki me çaj nuk shkojnë hiç, po me shavinu. Nëse s'ka mo video, atëherë më bëni hallall, hajde një në po me se s'kam shavi u bo, kështu që, mi pas pak. E sa unë nga bukë tash, do të më shku dhe me një vend. Dhe me njerë më kry, me fali qënin, edhe me shku Barcelona. E ka një lërë shumë fortë, për me hikë shumë pikë Real Madridit. Me siguru vendin e parë. Kështu që, e, like, subscribe dhe na shkuem. Dhe më u kry me sukses. Tash na vazhdojmë te shpia. Hajde më zot mos të siguron vendin e parë, zot. Hajde më se Realit je meti një një. E sot Barca, ja fut 3-0. Rak, dak, dak. Dhe e krymë muhabetin. Kështu që na shkojmë. Visca Barca! Hajde ta shumë mos po fitojmë. Po fitojmë. 3-0. Tash më herë 3-0. Hajde. Let's go! Për një së në këmë Sot Barca, ja fut 3-0. 2-0 fiton Barcelona, e tash, bin shumë i kena hik me pikë Real Madridit. Edhe, bin shumë i kena fitu La Liga. Shpresojnë, se baba kjede e hup në 4-5 lojë sa kanë me dhe në fund, unë jam i hup prep. Po shpresojmë që jo. Okej, për njerëz nuk e di a dokna, po ta shkoj me pi një shisha be. Me ja vëllu syt. Ja i shkoj, nëse e marrë pamje dhe aty. Hajde, let's go. E kujt i themi mirë mëngjesi? Nashta jeni të një edhe ezanin Që Hamza ko këtu. E ezani edhe pik ditës, do me thonë mëngjesi nuk ka. Po sa hati o Që ko Hamza këtu. He he. Kështu që sot i na fillu ditën, marr avdes, ta fali drekën edhe u vezi do me thonë, dje ka shku musafir, ka në shpi, sot apet tash rri me mu bojna vlog. Ja, une, shtu në timën e kam klirë, se më thonë jam në shkollë, do të me shku musafir. Tu, kastravec. Pis. Kështu që u vezi apet musafir, kanë një vetë, po kena me këshyrë me thirë calin. Do këtë cali? Kena me këshyrë me thirë calin, edhe me bo vlog. Hajde më rejnë, hajde! Sali! Hajde, hajde! E ka haru të qakin të unë. Sa qili be? Sa qili? Sali, shka du të me bo këta? Të të. Me bo like? Po. Like, mëne? Po. Ti? Qele. Like. Qa është qele? Ha? Me bo flip screen se ka që me po vejtë, veç nuk e dia jam tu po qëtu. Ma shumë tërë. E, ta shina ma mirë. Qafëm? E, qafëm, e, qafëm. Qëre kamerën? E, ta shimi ma mirë me calin. I vi ka drita. Okej, like and subscribe, ta fali drekën edhe vazhdojmë me skena tjera. E, më rëvejt, më rëvejt. Që kush bën video me mu? Jo ti, ka me shku musafirin e. Musafir ka me shku, se pushimi kam veç dy ditë. Që, cali bën video me mu. Dhe asë, mos ta harroj. Okej, hajde ta fali drekën, sa s'na ka ik dreka, e edhe vazhdoj. Veç kështë çfarë kohë e mirë sot. Nejse, që aty në të po një, dy rej, po s'ka lidhe, qira avoja, mavi. E masi është avoja mavi, thash dal, të ha jashtë buk. Edhe jam vet, edhe super bot, me dal me hongër buk jashtë. E hajde tash t'ju marr me veti, shkojna jashtë me hongër buk. Që buka jashtë. Qështo, ha? Super. Hajde na uftë mirë. Qa që kam marak pasulin, sa që ta njawën pasul kisha hongër. Komenta dhe ti nëse e ki marak pasulin. Ngrëushin. Që, të bo vlog, të mundu me dal diçka interesant për vlog. Nuk e di a shihet. Majica e bardhë. Pikova këtë pasul. E jo, alo se kini bo like. Më bane like, më bo fëmi buka, po edhe ty të bo fëmi nëse që të momentit të hongër buke jetë e kështu vlogin. Edhe mas kësaj do të me, do të me ndru majicën, shka me bo. Ape. E që unë e mora këtë majicë, që ku e kam edhe peglën këtu. Tash problemi o se qysh me pegllat, ose qysh me hekuros. Kena me provu të qysh, veç inshallah se kallë me majicën kejt, më kallë majicën mi, po, po merr flok këtë shpia aj me detaj. Ama, kena mu mënu. Shumë se disha, Vallaj disha. Ka glans. Vallaj bilaj disha. Hajde ta vesh me majicën edhe shimi pas pak me do skena tjera. Let's go! Ditë e dille sot, inshallah e gjej dyqanin qelë. E dini se ka marrë në dyqan, shkoj ta marrë, më një Pepsi, ta doj. Në pas pak, ta bëj Pepsi, veç të ndo këtë qela, ndo këtë e gjeta qelë. Shep shë njerëz e gjeta edhe dyqanin qelë. Shqyr. Alhamdulillah. Një që gjeta qelë, valla. Kush ki shko mëre në benzin s'ka punë mëre kaj. Okej, okay, family. Unë jam bllokuar dhe telefonin. iPhone X-in. Edhe për më ndreq duhet me shku në servis. Kjo është telefoni jam dhe që më ka dhënë veç me përdor kështu. Edhe unë jam qu e kam blloku. Edhe ta shohim reagimin e tij. O, Hamza, vlogu dhe. Sa e kum kry një video edit. Jam lodhë. Na ka telefon. Shka? Ka telefon. Pse me ka telefonin? E kam bo format. Pse format? Për qe? Se shumë gigabajt zike dhe bën format. Në të shumë me që. Shka kjo? Format. Që janë gjysht parë. Jo. S'ka! O, po New Zealand. Ha, ha, ha. O, continue. E shka glass telefoni di. Prit, prit, prit. Ndryshe dhe O të budall, o hajvan, o lo. Unable to activate, and is required to activate your phone. Learn more Apple.com UK support. E, e të shme e konekto? Back. Me shku në servis. Që e konekto? Me në të qarë. I so pa qarë me natë ndrejqe që continue. Shka po s'ke bo, thej? Po e, mos më thuj së mu. Ore vesh, që ka për që telefonin? Qa apet mos e të hello. Por se qiti që ta e qiti hello. Ha? Shu se unë veç. Baby, you got something on your nose. Dun, dun, dun. Po se qiti hello, tash e qet hello, edhe me siguri u ka ndrejq. Continue. Quick to start. Pa tjetër. Pa tjetër. O vez! Shka të leshi i ki bu kësoj? Shka leshi? O, ke ma pëson, ole, që atë e nale edhe incizimin, nuk do shta me vazhdu shumë për arsye se më bune edhe nervoz se iPhone X-in dhe qysh e kum dash shumë se kurse kum pot kompjuterin, kum incizu edhe kum editu me qatë telefon. Mirë po që një dita edhe ma bllokon nuk e kum prit. Ma shumë e kum prit që kam i rapi dorë edhe kam ju djeg ekrani se sa që ma ka blloku, po Shnosh, s'ki shka ban, e ka blloku, e ka blloku. Veç nëse e shet qëtë logo, vejs, edhe e di që e shet qëtë logo edhe i tu keq taj, kur ta gjujt Sony 4 në balkon, edhe tham, pa hiri, vallar. Kështu që më thonë, ka që ishte sa i përket kësaj videos, shpresojmë që të ketë pëlqy. Faleminderit që keni këshir vlogin, e mu inshallah më kalon që kjo nervoz, e hajde inshallah. Rruju, vejs. Hajde, peace out.